Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues, nisim edicionin informativ të orës 20 këtu në Klan Plus, pas pak në lajme do të ndiqni. Sekretari i parë i ambasadës ruse në Tiranë dhe atasheu i saj ushtarak kanë qenë në përgjim nga autoritetet shqiptare të sigurisë. Bëhet e ditur që ishin siguruar prova të mjaftueshme se 2 diplomatët ishin implikuar në veprimtari spionazhi. Pas urdhrave të Beogradit, lista serbe shpalli largimin nga koalicioni qeverisës në Kosovë. Praktikisht qeveria e Radinajt nuk mund të mbahet më, por ai than se do të vazhdojë të drejtojë vendin. Akuzon serbët se po luajnë me durimin e zyrtarëve kosovar. Qeveria është vendosur për futjen e biznesit të vogël në skemën e TVSH-s prej 20% nga 1 prilli nis aplikimi i saj, ndërkohë që po në të njëjtën datë hyn në fuqi dhe taksa e pronës. Debate mes ministrit Ahmetaj dhe opozitës në Komisionin e Ekonomisë. Shqiptarët e paguajnë një herë taksën për mirëmbajtjen e rrugës dhe kjo reflektohet në çmimin e lartë të karburanteve që është ndër më të shtrenjtët në Evropë. Për këtë arsye, Organizata për Mbrojtjen e Konsumatorit po përgatit padinë në gjykatë për koncesionin e rrugës së Kombit. Hetimi i çështjes së trafikut të 613 kg kokainë do t'i kalojë prokurorisë së Durrësit. Krimet e rënda shpallin mos kompetencën për hetimin e kësaj dosjeje për shkak se të arrestuarit nuk janë grup i strukturuar kriminal. Mjekët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shprehen optimistë se kanë gjetur kurën për shërimin e sëmundjes së Alzheimerit. Eksperimentit e kavit ka rezultuar i suksesshëm, sipas tyre, efekti mund të jetë në masën 100%. Tani më gjërësisht me materialet e përgatitura. Sekretari i parë i ambasadës ruse në Tiranë dhe atasheu ushtarak kanë qenë nën përgjim nga autoritetet shqiptare të sigurisë. Ato bëjnë të ditur se kishin siguruar prova të mjaftueshme se 2 diplomatët ishin implikuar në veprimtari spionazhi. 2 diplomatët rus, Vladislav Filipov, atasheu ushtarak dhe Aleksej Nikolaevich Balashov, sekretari i parë i ambasadës, kanë ende një javë kohë për të larguar nga territori i Republikës së Shqipërisë në përmbushje të vendimit të qeverisë shqiptare që i ka shpallur ata persona të padëshirueshëm. E kontaktuar nga Klan Plus, ambasada ruse në Tiranë nuk ka komentuar vendimin e qeverisë shqiptare, duke u shprehur se do t'i drejtojë publikut për këtë rast kur të ketë një vendim për të komunikuar. Ndërkaq burime jo zyrtare nga institucionet e sigurisë shqiptare bëjnë me dije se 2 diplomatët e dëbuar po mbahen në vëzhgim. Sipas tyre, të 2 diplomatët kanë qenë në vëzhgim edhe më parë dhe ndaj tyre ka patur të dhëna për tejkalim të misionit diplomatik, duke aluduar për përfshirje në veprimtari spionazhi. Në vendimin e saj, qeveria shqiptare motivoi dëbimin e 2 diplomatëve jo thjesht me solidaritetin me Shtetet e Bashkuara, por për shkak se misioni i tyre në Tiranë kishte dalë jashtë atij diplomatik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian paralajmërojnë se dëbimi i diplomatëve rus nuk do të ndalet, ndërsa Kremlini reagoi duke kërcënuar me hakmarrje. Deri tani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shumë vende të Bashkimit Evropian kanë larguar mbi 140 diplomatë të Moskës. NATO dëbon gjithashtu 7 diplomatë rus. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka thënë se aleanca do të dëbojë 7 anëtarë të stafit të misionit rus. Ky vendim pason lëvizjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe shumë anëtarëve të Bashkimit Evropian në kundërpërgjigje mbi skandalin e helmimit të agentit Skripal, që mendohet se është kryer nga Rusia. Ndërkohë, Moska ka akuzuar Washingtonin se u ka ushtruar presion shteteve të ndryshme që të dëbojnë diplomatët rus. Ministri i Jashtëm Sergej Lavrov ka akuzuar Shtëpinë e Bardhë për shantazh kolosal ndaj çështjes së diplomatëve rus. Bëhet e ditur se deri tani këto sanksione janë ndërmarrë nga 26 shtete të cilat kanë dëbuar 143 diplomatë rus. Listës ju bashkua së fundmi dhe Australia, Irlanda dhe Moldavia. Ndërkohë, Britania ka përshëndetur dëbimin masiv të diplomatëve rus në mbar botën, duke thënë se kjo është një goditje e fortë, nga e cila do të nevojiten shumë vite që inteligjenca ruse të rimëkëmbet. Edhe vendi ynë ka marrë vendim për të larguar 2 diplomatë rus. Ashtu si të shprite, lista serbe është larguar nga qeveria e Kosovës. Megjithatë, kryeministri Ramush Haradinaj deklaroi se kjo lëvizje nuk e rrezikon qeverinë. Ndërkaq zyrtarja e Bashkimit Evropian Federica Mogherini pritet të vizitojë për këtë çështje Beogradin. Lista serbe largohet nga qeveria e Kosovës.
Vendimi është marrë pas takimit të zhvilluar në Beograd me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić pas arrestimit ditën e djeshme të Marko Đurić në veri të Kosovës. Vendimi për tërheqjen nga qeveria e Kosovës është unanim. Të vendimi ja kemi thënë sot presidentit Vučić dhe ai e ka mbështetur, ka thënë zëvendës kryeministri i Kosovës Dalibor Jeftić. Në një dalje për mediat nga Beogradi së bashku me zyrtarë të listës serbe, Đurić e ka cilësuar policinë e Kosovës si një bandë terroriste. Më rahën si qeni ishin fjalët e tij teksa duarti kishte të fashuara. Lista serbe gjithashtu ka vendosur që gjatë muajit prill të themelojë në mënyrë të njëanshme bashkësinë e komunave me shumicë serbe. Nga ana tjetër, kryeministri Ramush Haradinaj në një konferencë për shtyp pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë së Kosovës ka deklaruar se largimi i listës serbe nuk e cënon qeverinë e tij, ndërkohë që theksoi se nuk ka ndërmend të japë dorëheqjen. As ka rënë zgjedhjeve, as nuk ka ramje të qeverisë, po kjo nuk na bën as më të lumtur, as më të zgënjur. Unë shpresoj që lista serbe reflektojnë, sepse veprimet e njëanshme, shkputja e bashkëpunimit nuk janë zgjidhje. Zgjidhja vetëm është bashkëpunimi, dialogu, këto e bojnë progresin në Kosovë, që nuk si në veri. Haradinaj i kërkoi Serbisë të mos testojë durimin e Kosovës dhe sugjeroi se është koha për dialog. Kryeministri kosovar deklaroi se qëndrimi i autoriteteve policore ka qenë korrekt. Qeveria është vendosur për futjen e biznesit të vogël në skemën e TVSH-s prej 20%. Nga 1 prilli nis aplikimi i saj, ndërkohë që po në të njëjtën datë hyn në fuqi edhe taksa e pronës. Nga 1 prilli të gjitha bizneset e vogla do të paguajnë TVSH në masën 20%. Ministri Arben Ahmetaj deklaroi në Komisionin e Ekonomisë se ky vendim nuk do të ndikojë në rritjen e çmimeve, ndërkohë opozita kishte një qëndrim të kundërt. Si pasaj do të ketë rritje të kostove të shërbimeve dhe rrjedhimisht të çmimeve, ndërkohë që bizneset do të shkojnë drejt falimentimit. TVSH-n ka tashmë këtu brenda në strukturë të çmimit, që përpara që në dhjetor 2017, dhjetor 2016. Një tjetër pikë e nxehtë të debatit në komision ishte edhe rritja e taksës së pronës. Ministri Ahmetaj refuzoi në mënyrë kategorike kërkesën e opozitës për ta përgjysmuar këtë taksë. Edhe aplikimi i saj do të nisë në 1 prill. 90% e qytetarëve do të vazhdojnë që ta paguajnë këtë taksë të rritur 2 deri në 4 herë. Meqense e keni qëllim afatmesëm rritjen e taksave, vazhdoni rriteni mbasi të keni ndërtuar databazën. Qeveria pret që vitin e parë të mbledh $30 milion të ardhura më shumë, të cilat do të shkojnë në buxhetet e bashkive. Kryeministri Edi Rama ka qenë kritik me banorët e fshatit gjatë një takimi në polis të Librazhdit. Kreu i qeverisë ka kërkuar atyre të shfrytëzojnë tokat dhe të mos presin nga shteti. Sipas tij, nuk ka arsye që të ketë varfëri në fshat. Kryeministri Edi Rama gjatë një bashkëbisedimi me fermerët në fshatin Polis të Librazhdit u ka kërkuar atyre të mos presin ndihmën e shtetit, por të shfrytëzojnë tokat për të mbjellë prodhimet bujqësore. Në bujqësi ne kemi 2 realitete. Një realitet suksesi, ku njerëzit fitojnë para, dhe një realitet varfrie, ku njerëzit rinë dhe shikojnë qelin se çfarë do sjellë po e solli. Nuk ka arsye që të ketë varfri në fshat, nëse ne jemi të qartë, të organizuar dhe bashkëpunojmë. Duke rikujtuar fondin për 92 milionë euro të vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian, Rama theksoi se parat nuk ofrohen lehtë nëse nuk ka një projekt të qartë. Kryeministri vlerësoi Librazhdin për prodhim bimësh medicinale dhe u kërkoi fermerëve të kuptojnë çfarë kërkon tregu sot. Ku ka nevojë për pika grumbullimi? Mos rrit prisin shtetin se nuk ka për të ardhur shteti në një herë që të vi, ta bëj vetë, e t'ja u lëri aty e të thot pastaj ai ta gjejmë tani kush do e përdori, por nisuni nga interesi juaj, bëuni bashk, trokitini ndër kryetarit bashkisë, nëse keni nevojë për ndihmë, nëse s'keni nevojë për ndihmë, bëni projektin vetë. Aplikimet në portalin e hapur online për fermerët janë shtyrë edhe një muaj, duke i lënë afat të gjithë sipërmarrësve të rinj të shfrytëzojnë tokat shtetërore përmes një projekti që garanton eksport. Për zgjidhjen e problemit të pronave është angazhuar edhe Bashkimi Evropian. Ambasadore Romana Vlahutin ishte në Vlorë, një nga qarqet më problematike për sa i përket kësaj çështje. Bashkimi Evropian ka nisur nga Vlora një mision fakt mbledhës për çështjen e pronave. Gjatë një takimi me qytetarët dhe drejtuesit e institucioneve në këtë qytet, ambasadorja Romana Vlahutin u shpreh se zgjidhja e këtij problemi do të nisë me ish pronarët të cilët nuk po marrin dot tokat e tyre. Prona private është e drejtë themelore e njeriut dhe për ne si BE është e panegociueshme.
Pas reformës në drejtësi, kjo është reforma tjetër më e rëndësishme për shqiptarët. Ka një problem me ish-pronarët që për 27 vjet nuk regjistrojnë prona që të afërmit e tyre i kanë pasur për 300 vjet, dhe kjo është pika nga do të fillojmë. Vlautin tha se takime të tilla do të ketë edhe në bashki të tjera të vendit dhe u shpreh se bashkë me Ministrinë e Drejtësisë do të gjendet një zgjidhje për këtë problem. Përfaqësues të shoqërisë civile po përgatisin padi kundër koncesionit për taksimin e qytetarëve për kalimin në rrugën e Kombit. Sipas tyre, koncesioni është i paligjshëm pasi detyron qytetarët të paguajnë 2 herë për të njëjtin shërbim që është mirëmbajtja e rrugës. Shqiptarët po paguajnë 2 herë për mirëmbajtjen e rrugës së Kombit dhe me vendosjen e pagesës pengohet lëvizja e lirë e qytetarëve pasi nuk ka rrugë tjetër alternative funksionale. Me këto klauzola, shoqëria civile po përgatitet një padi kundër marrëveshjes koncesionare për taksën e kalimit në rrugën e Kombit, për të kundërshtuar këtë vendim që ata e quajnë vjedhje të pastër. Shqiptarët e paguajnë një herë taksën e qarkullimit, e paguajnë sa herë që i hedhin naftë. Nga krau tjetër paguajnë taksë qarkullimi vjetore për mjetet, edhe këto para janë rreth 30-40 milionë euro, të cilat shkojnë pranë buxhetin e shtetit për mirëmbajtjen e rrugëve. Pra në total rreth 150 milionë euro, të cilat jo vetëm që dalin, po siç edhe vetë Ministria e Transportit thot në strategjinë e saj, teprojnë, sepse Ministria e Transportit thot për mirëmbajtjen e rrugëve në Shqipëri i duhen rreth 670 milionë euro. Sipas Besian Peshës, aktivisti i shoqërisë civile, kontrata e nënshkruar është antikushtetuese. Pra nëse unë sot kam të ardhura dhe kam para vetëm për të hedhur naftë automjetit tim për të shkuar në Kukës, unë nuk mund të shkoj dot aty, pra mua më privohet e drejta për të lëvizur lirshëm sepse nuk ka një rrugë alternative. Rruga alternative e cila është rruga që kalon nga qafi e malit është një rrugë e pasigurt, është një rrugë e cila gjatë shumicës së kohës, sidomos gjatë dimrit, nuk është funksionale. Por a merr zgjidhje kjo padi në një kohë që gjykata kushtetuese është jo funksionale për shkak të vakumit? Por po shqyrtojmë mundësinë e paditjes në gjykatën administrative të apelit. Në ditët që vijnë do kemi një aksion konkret. Rezerva ka edhe për reagimin opozitar. Partitë politike opozitare, të cilat janë shprehur kundër kësaj kontrate, duhet që të organizonin mosbindje civile. Dhe duhet që nëpërmjet strukturave të tyre të tregojnë qytetarëve se si të mos ta paguanin këtë taksë të padrejtë. Kjo nuk po ndodh, uroj që ndodhi në të ardhmen. Kokse i kundërshton aplikimin e taksës për rrugën e Kombit, këshilltarët e majt dhe të djathtë në një qendrim të përbashkët i kanë kërkuar qeverisë dhe parlamentit anullimin e saj. Kundër është shprehur edhe shoqëria civile, përfaqësues të së cilës kanë ftuar qytetarët në një protestë paqësore kundër vendimit për të taksuar kalimin në rrugën e Kombit. Tarifat që pritet të paguajnë së shpejti qytetarët shqiptarë për rrugën e Kombit janë shumë herë më të larta krahasuar me ato në vendet e ndryshme të Evropës. Bërja me pagesë e kalimit në një rrugë për herë të parë në Shqipëri është pritur me kundërshtime nga bizneset në të dy anët e kufirit Shqipëri-Kosovë. Një ndër kundërshtimet më të forta është tarifa e lartë për kalimin e automjeteve në rrugën e Kombit, si për autoveturat ashtu edhe për kamionët, krahasuar me vendet e tjera të Europës. Por çfarë ndodh realisht, si janë tarifat e vendosura për kalimin në rrugën e Kombit krahasuar me rrugë të tjera me pagesë në Europë? Portali European Tools ka të dhëna zyrtare të detajuara për të gjitha tunelet, urat dhe autostradat ku kalimi bëhet vetëm me pagesë. Në një krahasim të thjeshtë rezulton se Shqipëria me rrugën e Kombit ka nivelin më të lartë të tarifave të vendosura për qytetarët që shfrytëzojnë këtë segment, 5 euro për veturat dhe 22.5 euro për mjetet e tonazhit të rënd. Për shembull, kalimi me pagesë në tunelin Prado Carenage në Francë kërkon një tarif 2.8 euro për vetura, ndërsa për kamion 3.2 euro. Pra Shqipëria në këtë rast ka një tarif më shumë se 2 fish më të lartë. Në këtë rast mësohet se investimet për ndërtimin e rrugës janë bërë kryesisht nga privati dhe taksa e vendosur për qytetarët shërben për të nxjerrë paratë e investimit, ndërsa rruga e Kombit që nis së shpejti me pagesë është një investim publik i ri dhe koncesioni i saj do të shërbejë vetëm për mirëmbajtje. Veç tarifës që do të paguhet nga qytetarët, qeveria ka marrë përsipër t'i kompensojë kompanisë edhe trafikun e munguar. Në një numër të madh rrugësh në vendin ton nuk është vendor që nga ndërtimi i tyre. Një i tillë është edhe aksi Klos-Burrel që është tërësisht i shkatruar. Qindra mjete që kalojnë çdo ditë në rrugën Klos-Burrel përballen me këtë situatë. Problemet nisin nga qafa e Buallit deri në Shkopet, në një gjatësi prej 70 kilometrash. I gjithë ky segment është shkatruar plotësisht. Banorët thonë se që kur është ndërtuar, këtu nuk është vënë më dorë, ata nuk kanë më shpresë. Ka bojnë Berhëgja,
S'ka bukur dërëm da. Ja të katastrofë. Putëm shpinë e bombës me një të shumë, po të shtilën gorizore. Ka imi, s'na shef në zotin e imi lartë fare. Nëse autoritetet nuk do të ndërhyjnë në një të ardhme të afërt, drejtuesit e mjeteve do ta kenë të pamundur të kalojnë. Mungesa e reshjeve ka favorizuar tërheqjen e ujit në zonën e Nënshkodrës, por emergjencat për banorët mbeten të mëdha. Situata e përmbytjeve në zonën e Nënshkodrës po shkon drejt përmirësimit nëse flasim për sipërfaqen e tokës së mbuluar nga uji. Sipas Bashkisë Shkodër, sot kemi një sipërfaqe prej 3740 hektarësh që ndodhet ende nën ujë, ndërkohë situata paraqitet kaotike për sa i përket shtëpive. Në njësinë administrative Dajç janë 150 banesa të shkatëruara nga uji dhe 160 në anën e malit. Emergjente situata vazhdon të jetë për sa i përket forcimit të argjinaturës së Pentarit pas 20 ditësh që është dëmtuar nga erozioni i ujit. Prej ditësh furnizimi me ujë të pishëm për banorët është bërë nga forcat e ushtrisë, pasi ujësiellsi në Trush vazhdon të jetë jashtë funksioni, ndërsa puset janë mbushur me ujë. Sipas bashkisë, probleme ka dhe në rrugën Shirsh-Daragjat, e cila është krejtësisht e bllokuar, duke izoluar banorët e fshatrave pranë. Edhe pse situata po shkon drejt përmirësimit, mes pushteteve vazhdon lufta për vlerësimin e dëmeve që ka lënë pas përmbytja gjatë muajit mars. Instituti i Gjeoshkencave parashikon rënje të prurjeve në Lumejnë të Drinë dhe Buna, gjë që do të sjellë një zvoglim të mëtejshëm të sipërfaqes në ujë. Gjatë mbrëmjes së sotme dhe ditës së nesërme priten rreshje lokale, por me intensitet të ulët, ndërsa temperaturat do të variojnë nga 2 gradë Celsius minimale në zonat malore deri në 15 gradë Celsius në Bregdet. Fruthi shënon viktimën e tretë si pasojë e komplikacioneve shëndetësore. Në Puk ka humbur jetën në banesën e saj në fshatin Fusharës një 13 vjeçare. Gjithashtu janë transportuar në QSOT dhe 2 vëllezërit e saj 16 dhe 17 vjeç, si dhe motra 12 vjeçare. Mjekët konfirmojnë se fëmijët janë në gjendje të mirë shëndetësore dhe nuk kanë asnjë shenjë të virusit të fruthit, madje pritet që shumë shpejt të lënë spitalin pediatrik. Lideri i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një takim me studentët ka theksuar se ka mbërritur momenti për një transformim të partisë që drejton. Ai deklaroi se nuk do të jetë më kryetari që do të vendos kandidatët për deputet në lista, ndërkohë që riftoi kritikët e tij të rikthehen. I vënë në qendër të akuzave për cilësinë e dobët të kandidatëve që përfshiu në listat për deputet, Lulzim Basha thotë se kjo është hera fundit që kryetari i partisë do të përzjedhë emrat. Në kuadër të reformimit të PD-s, sipas kryetarit Basha, do të preket dhe sistemi i caktimit të tyre. Për shkak të rrethanave, ju e dini që zgjedhjet e kaluara ne nuk patëm mundësi të aplikonim një sistem të përzgjedhjes së deputetëve duke konsultuar antarësinë. Kjo është hera fundit ku lista e deputetëve caktohet nga kryetari. Dhe fati i kujdo që konkuron mos tjetë në duart e një njeriu apo një grupi njerëzish, po tjetë në duart e antarësisë Partisë Demokratike. Basha shkon më tej kur propozon dhe ndryshimin e sistemit zgjedhor. Sistemi zgjedhor, pikpamjen time duhet ndryshuar. Ka dështuar jo vetëm kuptimin që s'ka zgjedhje të tjera të ndershme dhe që rezultatin e dikton paraja e drogës, paraja e pisës, po ka dështuar sepse shumica shqiptarëve nuk njohin më kush është deputeti që i përfaqëson në parlament. Se si bëhet kjo me lista të hapura, me sistem magjoritar, me korrektiv proporcional, kjo natyrisht nuk mund të jetë çështje vetëm e vizionit dhe vullnetit ton apo timin personal, po duhet të jetë çështje e konsensusit midis forcave politike. Deklaratat kreu i PD-s i bëri gjatë takimit me studentët e shkencave politike, gjatë të cilit lëshoi sërish ftesën publike për të pakënaqurit që t'i bashkohen partisë. Zëvendës kryeministre ka pranuar se administrata publike është e paaftë. Senida Mesi ka akuzuar Lëvizjen Socialiste për integrim që sipas saj kishte punësuar njerëz duke mos përmbushur asnjë kriter. Shifrat e paraqitura nga zëvendës kryeministre Senida Mesi për lëvizjet në administratë risollën dhe një herë në skend tepsinë e zgjedhjeve, teksa u akuzua për shkarkime politike. Mesi në Komisionin e Integrimit sqaroi se ishin larguar nga administrata publike ata që ishin emëruar në mënyrë të parregullt më parë, kryesisht në sektor të drejtuar nga LSI. Deri në 2017, kush i ka menaxhuar, kush i ka rekrutuar dhe kush i ka firmosur këto 150 emërimet e palishme nga gjithë këto institucione. Dhe zonja Gjosha e di me shumë siguri që këto janë institucione të varësisë deri në 2017 të një partie politike, dhe të Partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kaq ka mjaftuar që mes PS-s dhe LSI-s të rikthehej lufta e vjetër.
Kjo nuk është çështje tepsie. Mbi 70% e administratës publike ka qenë e juaja në atë kohë. Qeveria shqiptare po shfrytëzon më së miri këtë mundësi. Pra, për ta çuar tepsin për skam. Opozita akuzoi qeverinë se përpaguan 2 administrata, atë në detyrë dhe punonjësit që kanë fituar gjyqjet për shkarkime të parregullta. Por sipas mesit, vetëm gjatë 2017-s janë rikthyer në detyrë 41 punonjës që kanë fituar gjyqjen, numri më i lartë ndonjëherë. Hetimet për sekuestrimin e 613 kilogramëve kokainë do t'i kalojnë prokurorisë së Durrësit. Prokuroria e krimeve të rënda ka shpallur mos kompetencën e hetimit, pasi dosja është regjistruar si trafik narkotikësh dhe jo si grup i strukturuar kriminal. Kujtojmë se 613 kg kokainë u sekuestruan në fund të muajit shkurt. Pas hekurave janë shoferi i kamionit dhe menaxheri i kompanisë që priste ngarkesën me banane nga Kolumbia, ndërsa është shpallur në kërkim pronari i firmës Arby Garden. Me ndryshimet në ligj, krimet e rënda pritet që veç kësaj çështjeje t'u kalojnë prokurorive të rretheve për hetim rreth 200 dosje të tjera. Trajneri i kombëtares kuqezi Kristian Panucci është shprehur kritik me lojtarët për humbjen ndaj Norvegjisë. Ai pranoi se gjendja disa prej tyre la për të dëshiruar dhe kjo për shkak të mos aktivizimit në ekipet ku luajnë. Lart topi shtyll parë, mes rrëmujës në rrjedhë është. Kombëtare shqiptare nuk bëri paraqitjen që pritet përballë Norvegjisë duke u mposhtur 1-0 në Elbasan Arena. Përveç mungesës së rezultatit, ajo që vure në fushën e lojës ishte paraqitja e dobët e kuqezimve. Gjatë gjithë takimit futbollistët vuajtën presionin e kundërshtarit. Norvegjezët ishin shumë lart në aspektin fizik, duke dominuar pjesën më të madhe të lojës. Këtë gjë e pranoi edhe trajneri Kristian Panucci, që mori përsipër përgjegjësinë. Sapevamo che era un amichevole, abbiamo fatto degli esperimenti. Nëse do të ishte kualifikuese nuk do të luaja kështu. E dinim rrezikun e një performance të tillë. Mua nuk më pëlqen të kërkoj falje. Jam realist dhe fajin e marr përsipër unë. Por kemi lojtarë si Ajeti, Mavri dhe Sadiku që nuk luajnë me ekipet e tyre. Rrezikova duke vendosur një përzierje mes lojtarëve me përvojë dhe atyre të rinj. Megjithatë, kjo humbje e ndihmoi teknikun për të parë gjendjen e lojtarëve të rinj. Nga lojtarët që aktivizova më pëlqeu Ramadani dhe Bare. Edhe Lika punon shumë dhe e vlerësoj si një element që mund të jetë pjesë e skuadrës në të ardhmen. Kristian Panucci do të ketë sërish në dispozicion ekipin në muajin maj për të përgatitur për Ligën e Kombeve që nis në shtator të këtij viti. Qeveria Evropiane e futbollit ka vendosur rregulla të reja, ndryshimet prekin Champions dhe Europa League. UEFA ka njoftuar zyrtarisht ndryshimin e rregullores së futbollit. Lajmi u bë i ditur nga vetë institucioni nëpërmjet një njoftimi zyrtar. Duke nisur nga sezoni 2018-2019, në ndeshjet me eliminim direkt do të mund të bëhen 1-3, por 4 zëvendësime. Zëvendësimi i 4 do të kryhet në rast se ndeshja shkon në kohën shtesë. Së dyti vetëm për finalet e Ligës së Kampionëve, Europa League dhe Superkupën e Europës. Ekipet pjesëmarrëse do të mund të përfshinë në skuadër jo më 18 futbollistë, por 23 lojtarë. Ndryshimi i tretë ka të bëjë me oraret e ndeshjeve. Të gjitha ndeshjet e Ligës së Kampionëve do të nisin në orën 21, me përjashtim të fazës së grupeve, ku 2 ndeshjet e së martës dhe 2 ndeshjet e së mërkurës do të nisin në orën 18:55. Sa i përket Europa League, duke nisur nga faza e grupeve deri në ndeshjen e 1/8-ve, të gjitha do të luhen në 2 fasha orari, në 18:55 dhe në orën 21. Ndërsa duke nisur nga çerek finale, gjysmëfinalet e deri tek finalja e madhe, ndeshjet do të luhen në orën 21. Në të dyja rastet, nëse do të jetë nevojshme të bëhet ndonjë përjashtim, vendimi do të merret ekskluzivisht nga UEFA. Një nga këngëtarët e grupit One Direction ka gjetur dashurinë. Ndjekim materialin. Thashë themet se këngëtari britanik Niall Horan dhe artistja e famshme amerikane Hailey Stenfield janë lidhur, me sa duket kanë dalë të vërteta. Ish pjesëtari i grupit të famshëm One Direction është parë në publik për herë të parë me këngëtaren Stenfield para një muaji në një koncert të grupit legjendar Backstreet Boys. Ndërsa tani, bukuroshja 21 vjeçare ka postuar në rrjetet sociale një foto të saj duke veshur bluzën e këngëtarit me foton e tij. Kjo ka shkaktuar shumë reagime në rrjetet sociale. Fansat e të dy artistëve janë shprehur entuziast që Niall dhe Hailey më në fund janë së bashku.
Banorët e qytetit ku është vendosur statuja e legjendës së muzikës David Bowie nuk kanë qenë dakord me shpenzimet që u bën me fondet e bamirësisë. Ata janë shprehur se me këto para mund të ushqeheshin më shumë të pastra. Legjenda e muzikës rock David Bowie është nderuar me një statuj bronzi në Aylesbury në Angli. Për të realizuar këtë projekt, u shpenzuan plot 100.000 pound, të cilat u mblodhen nga një fond bamirësie. Por vetëm disa orë nga inaugurimi i statujës, ajo është vandalizuar nga njerëz që kanë qenë kundër idesë që paratë e bamirësisë të shpenzoheshin për një vepër të tillë. Ushqeni të pastrehët shkruhej në murin ku ndodhej statuja. Por ky veprim është kritikuar nga banorët, të cilët shprehen se në fund paratë nga taksat e banorëve do të jenë ato që do të përdoren për të pastruar statujën, kështu që vandalizimi nuk i solli një të mirë askujt. David Bowie ka influencuar botën e muzikës për 5 dekadat e fundit. Ai regjistron një shifër rekord prej plot 140 milion albume të shitura në rang botëror, duke e bërë atë një nga artistët më të dëgjuar në histori. Gjatë karrierës së tij, Bowie është certifikuar 9 herë me albume platin në Mbretërinë e Bashkuar dhe 5 të tjera në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Disa nga këngët e tij më të famshme janë Ziggy Stardust dhe Space Odyssey. Krejtësisht origjinale dhe natyrale, këngëtarja Christina Aguilera ka publikuar një set fotografi pa make-up. Fotot e 37 vjeçares janë publikuar nga revista Paper në titullin Transformimi. Christina Aguilera njihet për stilin e saj, por duket se këtë herë ka ardhur shumë natyrale. Këngëtarja e njohur u shfaqur në kopertinën e revistës Paper pa make-up. 37 vjeçaria duket shumë e thjeshtë dhe të gjithë fansat e kanë komplimentuar për këtë veprim të saj. Ajo është shprehur se gjithmonë ka dëshirë të eksperimentojë, të luajë një karakter në videot që shoqërojnë këngët e saj. Christina thotë se është një interpretuese nga natyra. Bukuroshja është shprehur se gratë në të gjithë botën duhet ta pranojnë veten dhe të tregojnë fuqinë e tyre para meshkujve. Aguilera është duke punuar për albumin e saj të 8. Ky do të jetë publikimi i saj i parë që prej vitit 2012. 37 vjeçaria ka treguar dhe për shumë momente të vështira në jetën e saj, por diva e muzikës thotë se të gjithë do të përballen me to. Mjekët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shprehen optimist se kanë gjetur kurën për shërimin e sëmundjes së Alzheimer. Eksperimenti tek kavjet ka rezultuar i suksesshëm. Sipas tyre, efekti mund të jetë në masën 100%. Mjekët në SBA shprehen optimist se kanë gjetur kurën për të shëruar Alzheimerin. Deri tani, eksperimentet e bëra në Universitetin e Washingtonit kanë rezultuar të suksesshme. Provat e para u bën tek kavjet, por shkencëtarët besojnë se kjo gjë mund t'japi rezultate edhe tek njerëzit. Ata kanë zbuluar disa plagza që janë të përbëra nga pjesë proteinash të cilat vijnë nga membranat yndyrore dhe mbulojnë qelizat e neuroneve. Nëse këto fragmente shkëputen, ato krijojnë grumbuj të cilat pengojnë transferimin e informacionit nëpër neurone. Mjekët kanë gjetur disa enzima natyrale të cilat mund të pengojnë shkëputjen e këtyre plagzave, në mënyrë që ato të mos kenë mundësi të kthehen në grumbull. Ky zbulim do të bëjë të mundur zhvillimin e kurës për sëmundjen e Alzheimerit, e cila prek çdo vit miliona njerëz të moshës së tretë në mbar botën. Të dhënat do të ruhen tashmë në disje që kanë në përbërjen e tyre flori dhe një memorie shumë të madhe. Disjet optike prej floririt do të zëvendësojnë harddiskjet, por me përparësi të mëdha. Së pari, mund të arkivojnë një sasi shumë të madhe të dhënash informatike, mbi 400% në krahasim me memoriet aktuale, dhe të ruajnë këto të dhëna të paktën për 600 vjet. Këto disje përbëhen edhe nga nanopjesëza floriri dhe një lloj xhami rezistues, duke shënuar kalimin në një gjenerat të re të ruajtjes të dhënave. Ata janë projektuar për të prodhuar në Kinë. Kjo teknologji mund të bëjë më efikase qendrat e magazinimit të dhënave, duke ulur njëkohësisht rreth 1000 herë shpenzimin energjetik, por edhe nevojën për të ruajtur të dhënat çdo 2 vjet në memorie të reja. Harddiskjet aktuale kanë aftësi deri në 2 terabajt dhe zgjasin 2 vjet, kundrejt diskjeve të reja që zgjasin 6 shekuj dhe kanë vend për të memorizuar informacione deri në të paktën 10 terabajt. Nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.